Një grua ka raportuar në polici se vajza saj është dënuar. Policia ka nisur hetimet për rastin e vajza është dërguar për ekzaminim mjekësor. Ankuesja femër kosovare ka informuar se vajza saj, viktima femër kosovare, dyshohet se shmar nga një person i panjohur me vetur dhe dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale. Me vendim të prokurorit, viktima është dërguar në IML për ekzaminim, përderisa rasti është duke u hetuar, thuhet në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës.